Gaspër Marku, gazetari I njohur në Shkodër dhe më gjërë, që nga kjo e premte është zgjedhur me unanimitet nga antarët e Unionit të Gazetarëve të Shqipërisë në krye të Degës së Shkodrës. Votimi ka qenë thjesht një formalitet, pasi gazetarët e Shkodrës me konsensus kanë propozuar Gaspër Marku në krye të kësaj detyre pas 9 vitesh të drejtimit të saj nga një emër po I njohur siç është Arben Lagreta. Në fjalën e tij, kryetari I ri theksoi se në këtë pozicion do të shërbejë për të krijuar më shumë hapësira gazetarëve dhe për t'u dhënë zgjidhje problematikave që shoqërojnë këtë profesion. Tashmë në këtë pozicion do të përpiqem dhe kam garanci se do të vijoj të jetë edhe më I madh në shërbim të këtij pozicioni që ju më dhatë. Shpresoj dhe besoj që do të arrijmë të ecim më përpara, të arrijmë ndoshta në një mënyrë ndryshe të funksionojmë në këtë union, duke dhënë më hapësirë të gjithë mediave në përgjithësi që ka qarku I Shkodrës dhe në përgjithësi që përfshin këtë union, gazetarëve të ri, padyshim të cilët me stadion kanë shumë hapësira, kanë shumë mundësi në projektet me si brenda dhe jashtë Shqipërisë. Por në tërësi edhe me kolegët e tjerë, duke vënë në dukje që do të jenë paktën me Degën e Shkodrës, duke pasur parasysh edhe mbështetjen e qendrës, se jemi gjithmonë një mbështetje për të gjithë përfaqësuesit e medias, për gjithë kolegët tanë, qoftë me problemet që ato do të kenë në vazhdimësi në marrëdhëniet me institucionet vendore dhe ato qendrore, apo edhe në vazhdimësi për të ecur në një nivel sa më të mirë cilësor dhe duke vlerësuar dhe duke justifikuar traditën e mirëfillës që ky qytet ka pasur prej vitesh në fushën mediatike. Ndërkohë kryetari I Unionit të Gazetarëve të Shqipërisë Aleksandër Çipa I pranishëm në këtë proces zgjedhor theksoi se mediumet dhe gazetarët e Shkodrës kanë një peshë të rëndësishme në tregun mediatik të vendit. Shkodra është një nga qytetet që determinon skenën mediatike të vendit. Jo vetëm për nga numri I medjave që funksionojnë, jo vetëm për shkak të historisë që ka në media, të kontributit dhe investimit, por edhe për një arsye tjetër të cilën ne e konsiderojmë si organizatë. Shkodra ka media të cilat janë në garën e tyre të inovacionit teknologjik. Dhe për këtë arsye, ne kemi krenarinë që në Shkodër kemi një zë unitar të kolegve të bashkuar për të qenë pjesë edhe aktivizmit të ri, qoftë protestus, qoftë reagues që është paralajmëruar se do të kemi në muajt e ardhshëm. Zgjedhjet në Unionin e Gazetarëve të Shkodrës erdhën pas dorëheqjes së Arben Lagretës, I cili do të marrë një tjetër funksion të rëndësishëm në Unionin e Gazetarëve të Shqipërisë.